Predikuesit, kapitulli 8. Kush është si urti, kush e një interpretimin e sendeve, dituria njeriut bën që të shkëlqe fytyra e ti, dhe ndryshon e shpërsin e fytyrës e ti. Unë të jap një këshill, respekto urdrin e mbretit për shkak të betimit të bërë Perëndis. Mos nxito të largosh nga prania e ti dhe mos ngulkëm në një gjë të keqe, sepse ai bën të gjitha gjërat që i pëlqen. Në fakt, fjala e mbretit është e fuqishme, dhe kush mund t'i thotë, çfarë po bën? Kush respekton urdhrin e tij nuk do të pasojë asnjë të keqe. Zemra e njeriu të urtë di në fakt të dalloj kohën dhe gjykimin, sepse për çdo gjë ka një kohë dhe një gjykim, dhe ligësia e njeriu të rëndon shumë mbi ta. Sepse ai nuk e di çfarë ka për të ndodhur. Kush në fakt do t'i tregoj si do të vënë gjërat? Nuk ka njeri që të ketë pushtet mbi frymën për ta përmbajtur, apo të ketë pushtet mbi ditën e vdekjes. Nuk ka leje në betejë, dhe padrejtësia nuk mund ta shpëtojë atë që e kryen. E pa shtër këtë gjë dhe vura mend për të gjitha gjërat që bëhen në diell. Ka një kohë kur një njeri sundon mbi një tjetër për ta dëmtuar. Pastaj pa shtë pabesët që u varrosën, të cilët kishin hyrë dhe kishin dalë nga vendi i shenjtë. Edhe ata ishin harruar në qytetin ku kishin bërë këto gjëra. Edhe kjo është kotësi. Sepse vendimi kundër një veprimi të keq nuk zbatohet më një herë. Zemra e bijve të njerëzve është mbushur nga dëshira për të bërë të keqen. Edhe në qoftë se mëkatari bën 100 herë të keqen dhe zgjat ditët e tij, megjithatë, unë e di që do të kenë të mirën ata që kanë frikë nga Perëndia, që kanë frikë para tij. Por nuk ka të mirë për të pabesin, dhe nuk ka për të zgjatur ditët e tij si hija, sepse nuk ka frikë përpara Perëndis. Është një kocsi që ndodh mbi tokë. Ka njerëz të drejtë që trajtohen ashtu sikur i përket veprës të pabesëve. Dhe ka të pabesë që trajtohen sikur i përket veprës të drejtëve. Kam thënë që edhe kjo është kotësi. Kështu lëvdova Haren, sepse nuk ka gjë më të mirë për njeriu në diell se të haj, të pi dhe të jetë i gëzuar, sepse kjo i mbetet në mundin e tij gjatë ditëve të jetës që Perëndia i ka dhënë në diell. Kur unë e vura zemrën time të njëjtë diturinë dhe të mendoj përpjekjet që bëhen mbi tokë, edhe kur dikush nuk i lë të pushojnë sytë e tij as ditën as natën, atëherë pas gjithë veprën e Perëndis, që njeriu nuk mund të arrijë të zbulojë të gjitha ato që bëhen në diell, sepse edhe sikur njeriu të mundohet duke kërkuar, nuk arrin të zbulojë. Edhe sikur i urti të thotë që e di, nuk është në gjendje të zbulojë.